Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se ardhët tani video re për gaming. Mirë se ardhët shipe tani loj e ri. Kështu që shipe kush ka nevojë për juve, mjau lo, mjau pastrua dhe mjau shmethon mjau pastrua dhe ujin e bazentit që e keni në shtëpi, atë shipe më thirrni mua taulonti është 24 orë, po më çfarë 24 orë mëre online nuk mujën në 24 orë se duhet edhe me flej, duhet edhe me net pak me pushu, me bon ai pushim unë mirë, po si të qoftë. Mirë se ardhe shipe të loja Pool Cleaning Simulator. Është një loj vetëm sa e thash në fillim të videos që ka të bëj me bazent, ka me pastrim të bazentit bën. Dhe me thonë, kush ka bazent e din shipe se, ose jeni kon në erë në për bazent a ju a din verë, si do mos tash. A mësje kon di në bazent? Mësje kon di? A mësë kime shku sot në bazent? A, vish pa arrua, qëtunën, mësë ka thonë babi qëtunën. A jo, dilën e me, a kush ka me shku? Ok, edhe dini shipe se të më thonë bazenti bëhet ujit ndotët prej natyres, prej gjathave, prej plunit ose prej urinës që ju e bëni ka jenë në uja. A ju nxuna, a ju nxuna, ku që ka një uja të jeni me shorts apo me brek edhe thani, aj se s'pom shë kërkush t'jel shë e qëto. Aj të thëni që se kini bon a jer, aj të thëni që se kini bon a jer. Edhe të mdojt e kanë bon. Pyte në e kënë familje tonë që u konë, thuj, a ke bon e erë. Po, me po me thonë, jo, a i vesh të rrenë ty. Që, të nëzun në babën që t'ka, po, që e ka bon. A i gare, shiba. Ej, so a i gare, e vërtit, se dhe unë e ke e kënë panë. Ama unë e, nuk e kënë bon shumë. E kënë bon gjysë, pas ta i, gjysën e kënë blonë për ma vunë. Ne si shiba, dhe me thonë, që po do me thonë, në shiba se ndotët uj, ndotët bazenti edhe ndotët me pastru. Bo, folëm, shiba, mirë sërët të kjo loja. Kështu që shqipe është demo. Jo, prisha qipin paka, nuk është komplet. Ko me orë së shpejti shqipe edhe pas disa muajve ko me orë. Mirë po, ma kanë qukë këtë lojen. Edhe tha, mund është tha me provu, tha për ni. Po me ne mund është me provu, tha. Se adhe na është e mirë kështu që në tordë, më tha. Për me lujtë, tha ti. I thash, e pse po ma qeni, tha mu. Po, tha ti piki qef që si loja. I thash, po, thash edhe foncat e mi, ata. Ushtria jeme, abo, za je pëlqen shumë. Kështu që po janis, mi shqipe që pa unë bërku. Okej, dhe me thonë, to go on errands, you need special equipment, buy the necessary things from the store. Duhet me blej shipe senat që na duhen për me pastru, dhe me thonë, një machine, një kësi machine, një shpritz. Pastaj duhet kësi klorin, që onë shipe kësi kemikal, si shampon, apo pastru si ujt, që jenë si dhe kapsulat bordh. Dhe pastaj po thot me i vendos në për venat veta, që ku e kina shipe këtë klorinin, që tu e vendosmi, pastaj këtë shpricin. Unë e thëm shpricë shqipe, ta shushke, dikush i thëtë zore uje, dikush shpricë, dikush machin, ta shtirë në qështë dënë, thjesht e din për që onështë. Edhe shqipe kina një pun që në kanë thirë, dhe me thonë, një familje në ka thirë neve, në ka thonë, ta ulen të abazaj, a jetë të punu e sëti ta shpo, edhe a mund është marrë me në pasur të abazentin, tha se që një vjetës jena lo, normal se vesh verës la është këto, dimrit nuk la është. Nëjse edhe vjeshtës për apet fëtëft është, verë është ka është. Oke, dhe me thonë shipej 13.6. Vesh pak, api kalëzën ditën e sot me a? Isa tjonë sot me, oke. Dhe me thonë empty the pool, po thot me e, me e, bo empty, me tha, dhe me thonë me pastru ujin, me hek ujin, me pastru, po me nej bazentin, me mush bazentin, me mush floterin, floter nuk i di që onë kina me kuptu, edhe me vendos floterin në uj. Aha, mësë është këj flotiri që e pastrën ujin. Aden, oke. O, pjanis ka loja direkt. O, qëfar grafik. Oh my god, që kërri vogël. Ho, hajde, let's go. Abeshe, prej në fmija loj këm që to senet marakune, nuk e di. Se ku jem konë fmi, këtha u mërë kënina qësë po këtha jetë mërë, u kërë. Këtha u mërë anina. Oke, që tonë shipe për vjellë, se në ashtë asë tenjë këta kur gjon. O, okej, vish pak. Lejmo që aty, mirë. O, qëmër, po muj ka me, s'kerri. O, rosh në tuk. O, qëmër, vish pak, unë po muj isha kerri mu bu. A mo tash s'kam qësh me këthyse. Vish pak, qësh hejtë sa porës. O, okej. Qëmër, po muj isha kerri mu bu. A mu konë edhe një trollë qështu që mund është ti mu bo kerri. I hi njerëzve në përshpinë në përëbërë qështu. Nej, se shqipe më zbojnë a i gore. Dhe me thonë, kena orë shqipe të shtëpia që kjo është personit që nga ka thirë për mja pastru bazentin, ta shkojnë a këshu mikuon është. A bënë një herë me shumë e këshu mikuon bazentin. A, që e shqipe ba, aji, që shko ka bë uj.
Oh my god, shikane çfarë detaje uji, shikane kur bëhiun e mrena, çysh po. Apenini zhurma sa të lezeqme. Oh my god, çysh e paska bon, veç pa, çon të bon kjeroz. Çon të bon kjeroz a këtu. E ci nuj lojo me mujtë, hajde, knaqe, knaqe. Oh, rosa, jo, okej, okay, nice. Oh, e kum gjujt anë kojshis, ja kum gjujt anë për mas. Kuku, oh, pas kanë me myta ta shpisten, ku është një rose kuqe. Qa ka këtu? Aha, që tu po thot do të me vendosë rosa. Na, valla, ah, që rosa bar. Talon që tu, bro. Ah, rrit që aty, që është kelle, okej. Okay. Që mëre lullë sa ven i bukër, mirë. Ah, që ku, ku na dulki. Hajde be që tu rrija dhe mës, mës dil, ma mirë. Dhe me thonë shipe, ta shumë që nga ka thonë kë njëri, e vëllajt tës, okej. Okay. Dhe me thonë nuk peletze shipe krejtë, se e kum lezu njëherë, është, adhen kë njëri ju pëkallzan për se ku është e sen e venë, shikën e shipe që shumë është i ndotët kë bazenti. Edhe, na duhet tash, mas pari, oh my god, sa lezet boj ka zhurëm. E, duhet mas pari po në thot me nol shipe këtu këtë velvin, me nol në central për me e thith uin, me e ngrej. A din në për qita qëtu që është kja dhe me thonë, me e ngrej uin, aha, dhe me thonë uin e keq, se kjo është uj keq, ajde. O, oh, qështë e ngri ka pashallohen, këshyre, këshyre qështë e thith ka, o, oh, pashallohen, qështë sa fort. Wow. Valla po m'pëlqej ka që loj, shumë e fort, a, shumë të që është satisfying. A, thithi ujn. A, po s'ka i të pak. Okej. Okay. Dhe me thonë shipe po, se që ka ndodhe, thjesht, dhe me thonë e thithi ujn e keq. Ku ka shumë e një grafik të mirë, mu i me thonë, po më thot me e marë shpunzën. Aha, me shpunë s'pak mja hek që aton që është pak si e ndot me, dhe me thonë, me balta apo me kësit gjelbërt. O, oh, sa fort e fshinka, o, oh, ku ku për mu pas ka me mknoq. Amo fakte që atë demo, keq se na jetë marak pas taj, nejse se ku del komplet me njere luj. Po duka pak me pastru me qësi. O, oh, plët kalli me kështu, po ta shërmi na tja bojna qështu shipe. Okej, okay, ta pastoj na qështu, pra. Okej, okay, shumë bukur, shumë bukur. Po na knoq ka që kje pun. Po na knoq ka që kje pun, shipe. Që keni nevoj, shipe, mjau pastru edhe ju që keni nej bazen, nej kush që është me firm. Ej, s'ko lidhe, më thirni mu, okej? Okay? Më thirni mu njau pastoj qështu. Mirë. Veshë unë e paguna ma shumë. Dutë me pagu se jam edhe ju të bërë, tani duhet veshë me orë për qëtë pun atje. A sponge is a cleaning tool to use. Ok, vesh pak, mos mujnë na me morë qatë tjetën që kena blejshje pa atë fa shpricin. A, so po, oj, ok, nuk po bojnë ka shqipe shpricin me morë, po duka edhe pak me e bome që të shpunzen. Ok, pra, apo nalt, pra me e bome që të shpunzen. Oh, sa furë, shikane. Shumë furë të pastruj, ka. Ok, vesh pak, mos mujnë. Pretty tiresome, right? Ok, po thot apishes, po thot me shpunës lodhësh, po thot se është shumë e shtirë, merë po thot shpricin. E po, por që ta kishtu folune, ha, let's go. Hajde shipe tash, hajde shipe tash. Oh my god, hajde pishtu pianismi, hajde me të mira isha Allah. Oh my god, sa lezet bojnë ka ui, ku, ku. Ok, duhet shipe këtë me pastru e, ko gja lezet ku ka me pastru bazentin mja ik. Shikane shipe që shko me bon sa bukur bazente, në alkini me thonë pastaj. O, zot ta ullon, ty që shpe bon i ka sa bukur, po tu ka me thyrë na jere dhe të na me pastru, po po. Me njerë shipe, pa problem. Oh my god, edhe këtu nalt ko ka bon paka, nese këtu nalt mu që shtu pinaltit me yp. Edhe, a përshe, une, sa i mirë jem edhe, oh, po mu i kja dhe karriken me kop, ha? Këtu shdo sen, po mu i kje me kop. Ajde t'ja qes kojshi, se s'ka kojshia. Se njerëm ka thonë shipe kojshia që kuj i këtyne është avdyllim ka thonë. Që ka thonë se që kanë me punutit që keshpia. Gjumi tha një dy karri ka tha se po në vynë për dorë. Se më tha, ha, që ajte edhe një. Adin sasjen këta thonë shpi se kam dorë. Se më tha, plët kanë me morë, tha bia. Aj që tre po t'japë se jam njerë i mirë. Aj që edhe një.
Ai qëllë një, se nashta nuk e marrë vesh, oj. Ok, veç pak. E qem të bo, mërë kape mërë punën tonë, mërë ta u lanë gjithë të bo. Oh my god, si jam unë e përpun shqipe, ha? Ok, ta pastorina ka dal, ka dal. Dhe me thonë nonën e mojt ati natë të kemit. Jo, qaja përqinja, përqinja shqipe është kretë komplet kur ta kryllojen. Qaja me të portokall të është për bazente, në adhen për me e fshin që të punën qem të... Kush ato më shtyjnë mërë? Oh my god, më shtyjnë i push, dikush. Kuku sa fort pe pastrojka. Shumë dë qyshe pas ka shtypjen e lezeq me kjo ujë shqipe. Okej, okay, ta është ta pastrojna këtu që kena jetë parës. Oh my god. Valla shqipe që si pun kisha bon të nditën. On e ta është verës. Kje pun shqipe qysh mjë thonë, me pastru on është verës nxet, po tani mund është pak mu fladit me këtu ujën ti. Vetëm jalë që në vetit për pjeqishtu. Tani ku të vjen të push duj, të fladit mira den. Okej, okay, shumë mirë është të bon. Edhe pa kena përqinje atje naltë. Se të me thonë për shkën kja me përqinje duhet mja pasru. Po mu i kja dhe pi larget. Kuku sa fort. Okej, okay, edhe pa kena me thamë. Duhet mja pasru mirë se për pak të me thonë tani nuk na kryet. Ate na pëshe. Të me thonë. Të me thonë s'ka shumë që ja kum... Që ja kum londi, ku natin s'ka shumë, po për pak dhe me thonë s'mujna me e kry. A përshë, shumë edhe pak, ko? Që aton t'ashtë ku me ditë se. Okej, okay, e pastrova krejt. Na, you will need to purify the water. Some cleaning tools need chemical products to work right. Try using chlorine tabs from when on floater and the shed of... Okej, okay, aha. Ta shqipe dhe me thonë e këna pastru këto me ujë, ta shqipe më thotë me morë që ato që është qaja pastrimi ujë, që është si loj shamponi për ujë, amo jo shamponi durve na që e përdurë, më është nuk e di shqipe, unë amo është që e pastrën. On është ka si hopa, si kapsul mre, në mdoko që si jenë këta për bazen, edhe po më thotë me i vendosë që të të kjo flotiri. Op! Aha, më zdojtë kështu mja qitë. Aha, që a i në toj po që shpja qitë këta farë sene të borë që shqo thërë si kapsul. Vetëm katër, që t'ja mërë edhe një, pëse pelen një, oke, okay, s'po bojnë ka, bro. Fill the pool, aha, po thot tash mi lëshaja ujnë, një t'mushët, po thot me ujnë këtu. Hajde, hajde. Hajde tash, oh my god, shikone, oh, sa fort. Oh, shit, sa fort, që sa ujnë poster tash. Haha, nese, së është bashkë kreti poster, on është pak si gjelë, bërta, no, së është bashkë kristal, aden. Ah, ta ulonë të pako që mullo që tu, ho, ho, ho. Oh my god, ja pa ja fut gjytën e nuk shkën shpi. Pasha zote smanina jem pun, pa ja fut gjytë njerë si dalë ndyshe. Juhu! A, kësë po mëjshan e kësy. Okej. Okay. Po kjoj, bazen t'i koka shumë i vogullë shtu për nëryshe, vetëm koma m'ka in, as dhe të gungis po mbika. Okej. Okay. Pepris mi desat mushet me ujë, se alo po duka mu mush. A përshen, nuk është kreti pasër ujë shqipa, i në to e po që shën shpak si i gjelë vërta, eh? Se dhja po mëni me vrejt, nuk është kristal, kjo do të kristal i borë më konë. Da që më konë uj poster, so është uj keq, me bo, me t'hi nung do se ngoj, pas taj është, aden... O, oh, shika një detajet e ujt e shqipe, shika një kur po hitë se që shë po i qenë volët, qëne? O, oh my god, shumë e furt, ha? Qëne, qëne? Qëne pasha zotin volët? A, që t'loj, pas kanë me bo të mirë. Që t'loj pas kanë me bot mirë shqipe. Unë e menoj. Okej, okay. Ta marrëm shqipe tash këtë floterin. Që pe thirin këta floter. Edhe, oh, që shu ta? Qa jeni të bomër bo? Po apë dënë mu lo, ec, ec me mu, ec. Ec me mu shtu, ec. Edhe ti që të, kuj ki shu që të tua, që shu që të tua. A, këta sëpësën për mu isha mi marrë mo. Ve shpako vlog, tu pas ka ma shumë. Qërë në mëra thash, ma shumë pas ka rrë sa këtu, kësi pata. O, oh, pas ka ma shumë këtu se një. Mos duhet pa tjetër me i gjithë mërë, qërë tjetër e gjelë për këtu. Ajde një dhe ti që ati. Okej, okay, vish paka, po rrinë keqë aty po. Okej, okay, nejse shqipe, mos bojnë a i gare, ta mormi flotirin, ku e lash mëre. O, floater. Ajde. Edhe ta vendos me shqipe nuj, kjo është për me pastru. Shikane shqipe që është ujë gjelbërt për momentin. Shikane tash kur ta vendosit qëtu pëtu ka. Ajde. Oh my god, shikane që është e pastroj ka pasha zotën e madhë. Oh, ajni to e po shqipe tash kristal është ujë.
Ah, oh my god, shumë e fort kuka. Që e valla uj kristal. E tash i pen uj po shijet poster. Se porës u dëk si gjelbër. Që tash mujna mujlo pak qitu me rusat. Ajde me rusat. Ajde me rusat. Kushkove. Ajde. Njo, dy, tre. A, në kullëm. A, jakaj. Jakaj ta në. A, që me plumi këtu? A, muj me të kopë ty. Që me plumi. Mos po dënë mujlo dhe ti. O, mërë që to. Edhe. Pu. O. Që me po ikan për një me këta. What? Ajde dhe ti. Ah. Oh my god. Po dhe këta po kanë qef me ty me fluturu. Një, dy e gjys. Okej, okay, nejse shqipe mos lujse ku të venaj për nori shpis ku thot qomër kjo sent këtu. Që ma dhe kjo? Ah, my, okej, okay, nejse, shqipe dhe me thone kina pastru ujin. On është uj i poster për momentin është kristal. Shtu që po më thot tash mi morë gjonat e mia. Të me thonë që tonë e kompost temën. Mi shtin kjarë dhe me spiktuit, atin. Kështu që tu e vendus, mi edhe atë vishpak që akum pos mo. Bring it to... Oke, okay, kretë sena të kimi, shipe. Dhe me thonë tash veç, po, vishpak. Po, kretë i kam. Close. Kretë i kam sena të mërë, vishpak, mos kona i sen që se kam. Ah, oke, okay, dhe me thonë kretë i kam, shipe. Thjesh mui me kry lojën tash, mi abo komplit edhe kryet. Oke, okay. Ka qka shenë shqipe kjo lojë që shu thash, on është di, mojnë e të apo dhe ju shumë një lojë e lezeq me më kalzëni ju mu api pëlqen edhe po e pritni ku del komplet për me e po të une me lujt shumë e lezeqme edhe besoj që kena me i bon shumë pjesa me nezi adhe nuk i dijet po une besoj që po me këtë lojën së është një lojë shumë e mirë edhe besoj që ju ka pëlqy edhe juve shqipe Pool Cleaning Simulator lojë super. Kështu që e bëni një like, comment, më sara në shqipe që është me modhe me bo subscribe. David Duneros, Rui Zuti, dhe shpasoj ju falem të shqinte gjithmonet. E një i mirë, pafshim, dhe shqime shumë shpejt në video të rrashqipi. Bye bye.